Një nga elementët parësor të demokracisë është ndërrimi i pushtetit përmes zgjedhjeve të lira, sipas parimit Vox Populi Vox Dei, gjë të cilën Malizi nuk e ka përjetuar që nga rënja e sistemit komunist dhe zëvendësimi i tij me atë shumë partiak. Partia Demokratike e Socialistëve në zgjedhjet e para shumë partiake doli me emrin Lidhja e Komunistëve të Malit të Zi dhe mori shumicën dërmuese të votave në betejë politike me partitë porsa formuara që kishin drejtime të ndryshme që nga ato që mbështesnin politikën ish Jugoslave. Jugoslavia në atë kohë formalisht ende ishte e gjallë, deri tek ato që propagandonin i den serbomadhe, Mali i Zi i pavarur, por edhe me partitë kombëtare të popujve në pakicë. Që nga fitoria në zgjedhjet e para dhe pastaj për 3 dekada me radhë, kjo parti e udhhoqi Malin e Zi nëpër faza të ndryshme politike. Si elementi më i fuqishëm politik, disa herë ndroi paradigmën e vet, që nga shërbimi i verbër kundrejt politikës së përgjakshme të Slobodan Miloševićit, e deri tek forca mbartësore që realizoi idenë Malit të Zi të pavarur. Kjo parti erdhi në pushtet në valën e ngjarjeve të viteve të 80-ta në Beograd, të ashtu quajturat mitingjet e të vërtetës që janë organizuar aso kohe, të cilat janë kurorzuar me memorandumin famkeq të Akademisë Serbe të Shkencave dhe të Arteve të vitit 86, si dhe me një fushat të egër kryesisht të drejtuar kundër popullsisë shqiptare në krainën socialiste autonome të Kosovës, fushat kjo që kishte në tentativ krijimin e kushteve që Kosovës t'i merren kompetencat që i fitoi me kushtetutën e vitit 1974. Në vitin 1997, kjo parti u nda në dy pjesë, njëra prej të cilave krau i Milo Gjukanovićit filloi fushatën për pavarësimin e shtetit, proces ky që përfundoi me sukses më datë 21 maj 2006, gjatë 3 dekadave të pushtetit të kësaj partie nëpër 4 formate të shtetit. Ky i fundit ka vuajtur sanksionet e ashpra të OKB-s, ka përjetuar një nga inflacionet më të larta në histori të njerëzimit, ka qenë rrethuar me luftë në të gjitha anët, ka pasur një tranzicion të tmerrshëm financiar nga dinari në markë gjermane, pastaj në euro si valutë zyrtare. Ndërimi i kursit drejt integrimit euroatlantik ka sjellë rezultate pozitive dhe ka marrje hon ndërkombëtare, aqsa Mali i Zi në një moment ka qenë shembull i rrugtimit të suksesshëm nëpër procesin e antarësimit në BE. Përveç këtyre sukseseve, ankesat më të shpeshta nga partnerët ndërkombëtar ishin të lidhura me shtetin e së drejtës dhe korrupsionit. Edhe nëse Mali i Zi arriti të antarësohet në NATO, kjo më tepër se meritokraci ishte një interes për ta rrumbullakosur procesin dhe për mos ta lënë Rusin që të depërtoi përmes Malit të Zi në detin Adriatik. Më datë 30 gusht 2020, në zgjedhjet parlamentare, PDS për herë të parë në historinë e saj politike doli në opozit, edhe pse si parti mori më së shumë të vota, 35.6%. Pas 4 muajve të negociatave të vështira dhe të tensionuara, koalicione dolën me të ashtu quajtur në qeveri ekspertësh dhe marveshja ishte që kjo qeveri të jetë përbër nga ekspert, ndërsa nga politikan aktiv të marrë pjesë vetëm kryetari i lëvizjes qytetare URA, Dritana Bazović, në cilësinë e zëvendës kryeministrit dhe si kryeministër bartësi i koalicionit më të fuqishëm serb në Mali të Zi, Zdravko Krivokapić, profesor universiteti deri në këtë kohë një emër anonim në politikën malazeze. Kjo qeveri u formua me ndikim të fuqishëm dhe të drejtë për drejtë të Kishës Ortodokse Serbe në Mali të Zi, e cila i mban meritat e mëdha për rënien e PDS-s, pasi ajo ka thirrur besimtarët e vet që të dalin në zgjedhje dhe të votojnë partitë pro-serbe. Si një nga gabimet kryesore të PDS-s, theksohet për zgjedhja e përfaqësuesve të vet gjatë dekadave, duke pasur parasysh se kanë ushtruar pushtetin dhe se i kanë fituar shumë herë zgjedhjet pa pasur nevojë për partner, duket se sistemi i përzgjedhjes së njerëzve që e kanë përfaqësuar këtë parti është dobësuar, gjë që është shumë e dukshme në përfaqësitë e pakicës shqiptare. Fakti është se PDS në radhët e veta i ka përfshirë të gjitha komunitetet që jetojnë në Mal të Zi, por sa i përket shqiptarëve, duket se edhe me të tjerët ka qenë e njëjtë. Përzgjedhjet personale kanë qenë çdo herë të gabuara. Si përfaqësuesit e kësaj partie janë zgjedhur individët që nuk kanë pasur fuqi për të ndryshuar gjërat, as për të luftuar për interesat e komunitetit dhe kombit të tyre. Zakonisht janë marrë njerëzit që në momente vendimtare për popullin shqiptar ose kanë heshtur ose janë përpjekur që t'i arsyetojnë vendimet që kanë marrë, të cilat shpeshherë ishin absurde. Aq e vërtet është kjo sa asnjë shqiptar përfaqësues i PDS-s për 30 vite në pushtet nuk u emërua as zëvendës kryeministër, as ministër, as nënkryetari kuvendit e as ndonjë detyrë të rëndësishme vendimarrëse brenda sistemit. Për 30 vite gjatë të cilave janë emëruar më shumë se 10 kabinete qeveritare, PDS kurrë nuk emëroi një antar të saj me komsi shqiptare në krye të një ministrie. Nga ana tjetër, trevat ku jetojnë shqiptarët në Mal të Zi janë vendet me një potencial të lartë zhvillimi, por pa përkujdesje esenciale shtetërore. Ulqini, Tuzi dhe zona e Plavës dhe Gucis mbetën larg rrjedhës së investimeve të mëdha. Ulqini, qyteti margaritar në hartën turistike të ish Jugoslavisë që nga viti 90, u shndërrua në një fantazm turistike pas një hotel të kategorisë së lartë,
ku mungojnë investimet elementare të turizmit, edhe nëse kushtet natyrore dhe parakushtet për zhvillim janë shumë më të mira se në vende të tjera të Malit të Zi. Tuzi dhe Malësia e tij me dekada ishin pengi matematikës zgjedhore të PDS-s, pasi ishin pjesë administrative e komunës së Podgoricës dhe votat e shqiptarve shpesh ishin vendimtare në zgjedhjet lokale. Vetëm në vitin 2018, pas më shumë se 25 vite përpjekjesh, Tuzi e fitoi komunën e Plot, ku pushtetin aktualisht e kanë Partitë Bashkuara Shqiptare në koalicion me një parti të pakicës boshnjake dhe një parti që në nivelin shtetror ka prirje kryesisht proserbe. Edhe pse një komunë e re që nga fillimi i funksionimit është përballuar me pasojat e pandemisë globale, mënyra e administrimit ka treguar përparim të dukshëm në krahasim me kohën kur Tuzi ishte në administrimin e Podgoricës dhe të PDS-s. Është shumë interesant fakti që udhëheqësit e partive politike me prefiks shqiptar që vepronin aso kohë e kanë humbur rastin që në vigjilje të pavarësisë së Malit të Zi, tite i kalojnë mosmarrveshjet dhe dallaveret që kishin mes veti dhe t'i bashkojnë forcat, duke marrë në konsideratë se pikërisht votat e shqiptarve kanë sjellë pavarësinë e Malit të Zi. Udhëheqësit shqiptar të atëhershëm nuk patën mjaftueshëm larg pamësi politike, por edhe mbrojtën interesat e veta që kishin drejt për drejt nga koalicioni me PDS-n. Dhe një analizë thellë mund të tregoj se synimi i shumicës së partive shqiptare në Malë të Zi deri në vitin 2016 ka qenë orientuar më shumë në realizimin e koalicionit me PDS-n se sa për të arritur një rezultat të respektueshëm me të cilin do të kishin mundësi për të ndryshuar situatën, së paku brenda komunitetit të tyre. Përveç se në dekadën e fundit shumica e vendimeve të rëndësishme që shpesh i kanë prekur negativisht shqiptarët ose trevat ku ata jetojnë, janë miratuar pas një penges nga politikanët lokal të cilët kryesisht janë përpjekur për pazarin që kishin me PDS-n. Po ashtu, një nga gabimet më të mëdha që lidhen me politikën drejtuese të PDS-s pas vitit 2006 dhe pavarësimit të Malit të Zi, ku PDS arriti ta promovoi veten si bardhëse të idesë së pavarësisë dhe garantuese e stabilitetit, ka qenë mungesa e strategjisë së mirëfillt të ndërtimit të shtetit dhe mëvetësimit të identitetit stabil malazez. Rezultati i referendumit me 44.5% të votave kundër pavarësisë është dashur t'i alarmojë të gjitha strukturat në drejtim të evitimit të ndërhyrjes eventuale të politikës së Beogradit, por edhe të idesë së pavarësisë nga komuniteti serb në Malë të Zi. Ndikimi i fuqishëm i Serbisë, kryesisht përmes Kishës Ortodokse Serbe, mediave, por edhe përmes partive proserbe në Malë të Zi, ka kulmuar në ditën e zgjedhjeve të vitit 2016, kur është parandaluar një grup shteti nga forcat paramilitare serbe të lidhura me Partitë Serbe në Malë të Zi, dhe sidomos gjatë protestave kundër ligjit mbi lirit fetare të cilin e ka miratuar qeveria e PDS-s në fund të vitit 2018. Unë personalisht gjithmonë isha i mendimit që shqiptarët duhet të marrin pjesë dhe të japin kontribut në ndërtimin e shtetit të pavarur malazez, por asesi nuk mund të jemi pjesëmarrës në procesin e ndërtimit të identitetit malazijas, pasi ndërtimi i identitetit është detyre çdo etniciteti në veçanti. Vion. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.